them fjalë të mia. Jan gomarica dhe fajbeu, dhe ju ka pare, ju ka quajtur gomarica jon. Un thjesht po ja sjell këtu për ta parë. Dhe nuk i dëgjova, më thot, madje as këto më thon sy të qyrë që sa po përmenda, i cili aty nga vitet 30 spërdrinte buzët e holla te kafe Kursali, duke përqeshur projektin e bulevardit, apo duke organizuar të parku nën kuot te kompleksi ministrive, që të hapnin gojen, ku i paraqit jo një herë, po më shumë se një herë, porti i ri tregtar në Porto Romano, publikisht, madje edhe në Prishtinë, në mbledhje përbashkët me qeverinë e Kosovës. Një projekt i qëndisur nga mjeshtrat e njëres për kompanive më të mëdha prestigjioze ndërkombëtare, holandezja Royal Hasconic, me cilin kemi hapur me këtë projekt jo vetëm një dritare, nga ku mund shihet një ardhmë e ndritur për Shqipërinë e për Kosovën, si partner në këtë vepër madhështore për ekonominë e së ardhmes, po dhe një kanal bashkëpunimi me NATO, që ka shprehur interes të lartë dhe me cilin po diskutojmë për përfshirjen në financimin e seksionit ushtarak të Portit të Ri.